Wake up in five. Çfarë thotë 2 kilometra me këtë rrugë, Lali? Po pra, unë jam dakord te ecim me këtë, kam 2 orë që i them. Do të shkojmë atje film. New adventure, a Xhensila? E. Unë jam shapka di herë, me shku deri atje, disi të bën tema. Na do të shasë. Regji. Kam denuncia, mashallah, mashallah. O shun. Mos filmuar, sa të vi me goca. Dum tri me gocë. Po do të thonë një tur por. Mo filmo. Sa dështi kam pasur për ty. Adinti, adinti. Sa të zemra për ty nuk ka thy. Adinti, adinti. Sa dështi kam pasur për ty. Adinti, adinti. Sa të zemra për ty nuk ka thy. Shëndet. What are you doing for serious? Hello? Hello, Claudia? Yes. What are you doing here, please? I will put here. Oh! Yeah.
How you change your place? Shpirtin për me t'falti Ti harrova t'grejt për me t'nalti Jo nuk una do t'për me t'majtë Se i këti I këti, i këti, i këti E dore loti, dore loti U që i loti Jo është e bukur Stay outside, Ronin O menager. Ja. Ti vetë tek çfarë duaj. U sa na bëre. Sa na gjeni. Claudia. O Claudia. Dhe gjithë të qërat e mirë për qefë që au këputën të punu. Forën, ka bëm maske e pi. Mu? Ne nga... Gati? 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 Gati